Drejtoria Arsimore Korçë u bën thirrje prindërve që të bëjnë kujdes dhe të përzjedhin vetëm ato tekste që përmban katalogu, i cili është publikuar në përshkolla, në mënyrë që të mos bien prej shitësve që rëndojnë listën duke shtuar fletore pune dhe materiale të tjera didaktike. Dita e parë e shkollës për nxënësit e sistemit parauniversitar, këtë vit do të jetë data 11 shtator. Në mënyrë që nxënësit i kenë duar tekstet shkollore, shpërndarja do të fillojë pas datës 25 gusht dhe do të përfundojë në datën 10 shtator. Kompensimi për kategoritë që përfitojnë libra falas do të bëhet vetëm për librat e katalogut dhe duke patur një kupon tatimor. Kategoritë që përfitojnë librat falas nuk kanë ndryshim nga viti i kaluar. Prindrit që kanë më shumë se 2 fëmijë në shkollë përfitojnë libra falas për fëmijën e tretë apo edhe më shumë. Falas përfitojnë edhe fëmijët me statusin e jetimit, të verbrit, romët, egjiptianët, ata që vijnë nga familje që në përbërjen e tyre kanë persona me aftësi të kufizuara, apo fëmijët e policëve të rënë në detyrë, viktimat e trafikimit, ata që trajtohen me ndihmë sociale të tjerë. Prindrit të cilët përfitojnë librat falas duhet të bëjnë kujdes kur blejnë libra pranë operatorit, pasi duhet të pajisen me faturën përkatëse në mënyrë që më pas të përfitojnë kompensimin.